Ndërkohë, zoti Afrim Krasniqi, kreu i Institutit të Studimeve Politike dhe Analisti A2CNN, është bashkuar mëngjesin e sotëm me ne në studio. Mirë se vini. Mëngjes. Zoti Krasniqi, po ritakojmë pas katastrofës dhe këtyre orëve të vështira për vendin. Unë besoj se edhe ju keni një këndvështrim tuajin për reagimin që ne kishim si shtet në këto momente të vështira dhe pas asaj tragjedie që la pas 51 viktima, por shumë pasoja nga pas, ndërtesat shkatërruara dhe pasoja në jetë njerëzore dhe rikthimin e normalitetit. Si ishim ne, si u gjendëm? Mendoj që kjo është një nga ato ngjarje të cilat do ketë vërtet pasoja shumë afatgjata dhe shumë më tepër se ato çfarë ne kemi parë këto ditë. Për shkak se ndodhin shumë rrallë dhe kapacitetet e Shqipërisë, si shoqëri dhe si shtet për të përballur me të janë minimale. Ne pam që ditën që Shqipëria pati nevojë, qytetarët patën nevojë për shtetin e tyre, shteti ishte shumë i dobët. Dhe ra dukshëm besimi tek shteti. Dhe rënja e besimit tek shteti është një pasojë afatgjatë në memorien kolektive të qytetarëve. Nga ana tjetër, reagimi shoqëror, reagimi solidar dhe reagimi i medias ishte në nivelet më të mira të mundshme, por nuk e zëvendësojnë dot nevojën e madhe që kanë qytetarët për garanci, nevojën e madhe që kanë për kontroll të strukturës me cilën ne jetojmë dhe nevojën e madhe për të pasur instrumente të cilat minimalisht ne mos na parandalojnë të përballojmë me dinitet situata të tilla. A ka mundësi shteti të rikuperojë veten në situata si kjo? Ndoshta jo në atë masë sa të përballojë të gjitha, por një sër masash mund të ishin marrë paraprakisht. Le të marrim situatën e emergjencës, në çdo vend ku ndodh emergjencë ka një strukturë emergjence, e cila vepron. Ajo nuk veproi në rastet konkret. Dhe shteti shqiptar ju dëshën më shumë se 6 orë për shkuar të qytetarët të cilët praktikisht ose ishin pranë vdekjes ose ishin bllokuar. Ndërkohë që nëse unë ju bëj një krahasim, ushtria e Kosovës, e shtetit të Kosovës hyri në orën 10 në territorin shqiptar. Në orën 10 asnjë nga strukturat e shtetit në Tiranë nuk ishte vendosur ende në punë, për të treguar diferencën e madhe midis një vendi që ka një përvojë shumë më të vogël shtetërore, por ka strukturë më të organizuar, dhe ne që kemi një strukturë shumë burokratike, e cila është piramidale dhe post lëvizi para piramidës nuk lëviz asgjë. Çfarë përqendrimin e palëve politike është majoranca e cila edhe në këto kushte fton opozitën jashtëparlamentare të ndihmojë, të kontribuojë, të ulen në tryeza edhe të ndërtojnë bashkë çatin, thot kryeministri. A është arsyeshme që të shohim bashkë në unison pas këtij momenti të vështirë për vendit në shërbim për shqiptarët, siç thotë dhe zoti Rama? E para, të gjithë qytetarët e prekur kanë nevojë për bashkim në kuptimin e simbolikës bashkimit. Do thotë të gjithë kemi një fatkeqësi dhe duhet përballemi me fatkeqësinë. E dyta, kur ka raste të tilla, nuk kanë punë partitë politike, dhe është habitshme se si ne pam parti që vepronin në territor dhe shkonin takonin. Partitë janë për jetë politike dhe për jetë institucionale. Në momente të tilla veprojnë vetëm institucionet, dhe institucionet paguajnë me taksa shqiptare për këtë ditë dhe janë mandatuara për këtë ditë. Kështu që edhe përpjekja e mazhorancës për ta përdorur për politikë, për të thënë hajde opozita, çfarë do zgjedhte për qytetarin pas Treut, qytetarin në RNO, nëse takohej Rama me Bashën? Asgjë, ishte një teatër grotesk dhe madje fys për situatën politike. Kështu që palët më shumë kalkuluan dhe e thënë në mënyrën më të tërshmundshme. Ai çfarë po ne po shohim ditë të fundit është që duket sikur ka politikanë në Shqipëri që po përfitojnë nga situata dhe gati janë gëzuar me situatën. Për arsye se përfitojnë kredenciale të cilat nuk do i fitonin në raste të një normaliteti politik. Dhe kjo është shumë më rënd dhe është më pafalshme për klasën politike. Do të ishte e trisht, por a ja jep këto pikë popullit shqiptar, i cili pavarësisht tragjedisë duket i vëmendshëm për veprimet? Ja jep, por shikoni edhe bisedimet midis kryeministrit dhe zyrtarëve të qeverisë me qytetarët e prekur, duket sikur këta të parët janë zoti, kanë shkuar aty dhe ata falenderojnë zotin që ka shkuar për të takuar. Dhe nuk shohin një shërbëtor të qytetarëve që shko për dhënë llogari dhe për treguar pse nuk ka vepruar deri sot dhe çfarë do bëj konkretisht për vepruar. Edhe këtu kthehemi tek mendësia e elektoratit. Është një shoqëri aq e traumatizuar sa gjithmonë ka qenë viktimë liderëve politikë dhe në këtë rast po tregonte gjë. Ajo çfarë duhet të bëjmë në raste të tilla, duhet të kthehemi normalitetit në kuptimin shtetëror dhe duhet të reflektojmë thellë për gabimet dhe të nxjerrim mësime nga kjo situatë minimalisht për të parandaluar riskun e të ardhmes. Dhe për shembull, kthimin e jetës parlamentare në shoh pozitive me aspektin që duhet që jeta të vazhdojë, duhet që fëmijët tanë të dalin nga shtëpia, qytetarët e traumatizuar dalin nga shtëpia dhe të kuptojnë që jeta vazhdon me dhimbje, por duhet përballur me këtë këndvështrimi. Nga ana tjetër, duhet që gjithë agjenda politike të ndryshojë. Un kam parë sot për shembull agjendën që ka parlamenti, janë nisë akte që janë emergjence dhe që janë normale për kushtet aktuale, sepse edhe ligji i emergjencës i mbrojtjes civile ka një klauzulë në fund për cilën media nuk është treguar shumë e vëmendshme, ku thuhet të gjitha efektet financiare nisën me 1 janar 2020. Kështu që praktikisht nisin muajin e ardhshëm. Kështu që qeveria duhet veprojë nëse do të vërtet kompensojë dhe të ndihmojë qytetarët, duhet veprojë me akte emergjence, siç janë edhe një sër akte që të dalin sot. Problemi është që kërkohen garanci më shumë se akte, kërkohen hapa konkret më shumë se akte. Dhe në aspektin politik do duhej që mazhoranca sot të propozonte një lloj platforme kombëtare ndryshimi për situatën dhe për shkuar ndoshta deri një formatimi tërësor
edhe të përfaqësimit politik në Shqipëri. Nuk mund vazhdohet me këtë lloj situate, nuk mund vazhdosh të përdorosh fatkeqësinë e tjerëve për të zgjatur ca ditë pushtet ose për t'ju afruar pushtetit. Ju më thoni se dhe agenda politike do duhet kishte ndryshuar dhe ndoshta ishte përmbysur, megjithatë sot do duhet të zgjidhet kryeprokurori. Është edhe kjo një nga pikat e rikthimit në normalitet që të cilën me sa duket e ka sugjeruar vetë politika për sot. Në fakt nëse ju shikoni gjithë deklarimet e ditëve të fundit, deklarimi më i munguar ka qenë i prokurorisë. Kështu që është edhe një lloj alarmi për të kuptuar që na duhet prokuroria, na duhet për të parë kush janë individët zyrtarët, personat që kanë përgjegjësi për këtë dramë që ndodhi duke hequr pjesën e fatkeqësisë natyrore. Dhe prokuroria do të ishte në këmbë që në momentin e parë që ndodhi situata, u deshte ditë që prokuroria të bëjë një deklaratë fillestare. Nga ana tjetër, e gjithë procesi i selektimit kandidatura për prokuror përgjithshëm ndoshta ka qenë gjëja më e mirë që ka bërë reforma e drejtësisë deri sot. Ka qenë ndoshta procesi më transparent i bërë dhe për këtë ka merit edhe individët të cilët hyn garë, të cilët ishin shumë më dinjitos se sa kandidatët në nivelet e tjera, dhe e dyta ka merit edhe KPK-ja, Këshilli i Lartë i Prokurorisë, i cili arriti të krijojë një strukturë dhe një seancë të tillë që i dha transparencë dhe besim publik. Pra po flasim për filtrimin e 3 kandidaturave që i kemi sot në garë. Mendoj që seanca e tyre dëgjimore dhe ajo çfarë u bë publike ka qenë një nga gjërat më cilësore që ne kemi parë gjatë 6 muajve të fundit në reformën e drejtësisë. Pra në këndvështrimin tuaj nuk është një akt i nxituar që po bëhet në këto kohë krize dhe orë emergjente, por është një tjetër alarm që vjen në funksion situatës. Ajo mendoj që është e nevojshme, ne duhet kemi prokuror përgjithshëm të detyrë, duhet kemi prokuror të votuar, duhet kemi prokuror me kuptimin e mandatit plot dhe njëri i cili merr përsipër një situatë tillë, merr përsipër të drejtojë Shqipërinë në një moment kur të gjithë syri dhe gishti qytetarëve është drejtuar tek fajtorët, të cilët nuk i kemi përballë. Janë fajtorë të padukshëm, të cilët mund të jenë njerëz biznesi, mund të jenë njerëz politikë, mund të jenë zyrtar, kryetar bashkie, ish-kryetar bashkie, ministra, ish-ministra dhe çdo individ i cili për një interes elektoral, për një interes korruptiv, ka dhënë leje, ka miratuar struktura dhe ka marrë vendime të cilat sot na morën një qytetarësh. Megjithatë, është shmangur seanca dëgjimore në Komisionin e Ligjeve ashtu siç rregulloria e kërkon. Ka pasur një rivalitet fshehur praktikisht në Komisionin e Ligjeve në Parlament midis drejtuesve aktual dhe drejtuesve vjetër për 2 kandidaturat për prokuror përgjithshëm. Drejtuesit aktual kanë qenë favor kandidaturës për prokuror përgjithshëm, kurse drejtuesit vjetër kanë bërë shumë lobik për kandidatë të tjerë. Por këtë në çështje normale të një partie e cila pretendon të ndikojë në një proces. Problemi është që ajo çfarë ne kemi pritur, për shembull kandidatura e cila doli me votuar në strukturën e KPK, ajo e zotit Olsen Çelek, po, mendoj që bëri publikun për vete jo për shkak të ndonjë fushate që bëri individi, po 2 deklaratave që tha. Deklaratat që tha që ne jemi në borxh shoqërisë për shkak se kemi dërguar qytetarë gati të pafajshëm në burg dhe ndërkohë kemi lënë ata që quhen individet përgjegjës, dhe e dyta nevoja e reformës e frymëve të re në prokurori. Kaq duan shqiptarët. Pra duket sikur betejë u fitua moralisht me këto 2 deklarata. Absolutisht po. Nuk është problemi që aty pati nevojë për të parë sa studime kanë bërë, sa gjuhëtuja dinë, edhe sa cilësi kanë etj. Këto janë gjëra luksi për Shqipërinë aktuale. Aty u krijua kushte minimale dhe çfarë ne presim nga prokurori i përgjithshëm është thjesht i njëri që ta marrë detyrën seriozisht, që t'i dalë për zot vendit kur ka nevojë për ndërpërtet dhe të koordinojë punën, sepse funksioni i tij me strukturën e re kushtetuese në sistemin e drejtësisë është gati më shumë ceremonial se sa funksional. Po ajo që të bën përshtypje krahasuar dhe në raport me strukturat e reja të drejtësisë të ngritura dhe ato të cilat pretendohet të kemi është se ju thoni se kemi një garë cilësore. Është ndoshta, ju thash, një nga garat më të mira dhe uroj ta kemi edhe për nivele të tjera, sepse nuk e kemi pasur nivele të tjera. Edhe nëse mëni procesin e zgjedhjes për shkak kandidaturave juris për postet e tjera që janë për gjykatën e lartë apo nivele të tjera kanë qenë shumë më dobta. Niveli i kandidaturave dhe i procesit për zgjedhjes në këtë ka qenë si nata me ditën, me këtë një nga proceset më të mbyllura dhe më jo transparente. Kjo ishte gjithçka transparente dhe kjo i dha besim. Njerëzit kanë nevojë të shohin shenja ndryshimi, shenja pozitive ndryshimi. Dhe është një nga rastet e pakta ku askush nuk e ka kontestuar procesin. Kur them askush do thotë asnjë nga aktorët politik ose shoqërisë civile ose individ të cilët ose institucionet të cilat i monitorojnë, dhe ky është një shenjë pozitive. Dhe na mbetet shohim për finalizimin e kësaj gare. Megjithatë, agenda politike e ditës dhe rikthimi i rutinës së normalitetit nuk përfundon këtu, ka edhe një komision posaçëm të reformës zgjedhore që sot do të dëgjojë shoqërinë civile. Po, jam edhe unë i ftuar në këtë tryezë, është një tryezë e cila u shtyp për shkak të situatës. U bë disa kohë që Parlamenti mbledh tryeza të tjera dhe kjo është pozitive, por përshtypja e shumicës së shoqërisë civile dhe individëve që merren me këtë proces është që janë më shumë konsultime formale sa konsultime thelbësore. Do të thotë ne mblidhemi vazhdimisht, japim propozime, na thuhet që mban shënim, asnjëherë nuk marrim reagim dhe shohim që draftet që vijnë praktikisht janë krejt ndryshme nga draftet që konsultohen dhe që thuhen aty. Kështu që është më shumë një proces dual, një proces paralel që
ne po shkojmë të gjithë shoqëria civile, komunitetin ndërkombëtar dhe individët që duan të ndryshojnë diçka në Shqipëri, shkojnë një drejtim tjetër më parimor dhe nga ana tjetër kemi prava skenat ku veprojnë aktorët politikë. Megjithatë, derisa jeni të ftuar dhe do të uleni në ato karrige, unë besoj se nuk do të dorëzoheni, do të ngrini zërin për propozimet tuaja. Nuk është çështja është a duam bëjmë reforma apo jo. Sepse kemi dy linja paralele. Kemi opozitën e cila ka premtuar që do bënte tani propozimet e saj dhe nuk i ka bërë ende dhe është shumë e vonuar në këtë proces. Dhe kemi atë që quhet parlamentin aktual ku bën pjesë komisioni i cili vepron me ekspert, por thuhet që nuk janë projektet e tona, janë mendimet e ekspertëve. Ne nuk shkojmë aty për mendimet e ekspertëve, ne shkojmë aty për propozimet e komisionit parlamentar dhe japim propozime para komisionit parlamentar. Kështu që do duhet që ky proces të ishte shumë më serioz. Do t'ju thuhet shqiptarëve, do kemi reformë apo s'do kemi reformë, sepse përshtypja përgjithshme është që do kemi një lloj ndryshimi aq të vogël, aq kozmetik sa nuk do sjellë asgjë në reformën e madhe zgjedhore që presin qytetarët shqiptar. Ky ndryshim i vogël dhe kozmetik të cilin supozoni se do të jetë ju produkti final, a besoni se do të vijë si rezultat i një konsensusi ose draftit përbashkët mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike para tragjedisë u fol për diçka të tillë sot ku jemi? Mendoj që për pjesën minimale, domthonë ndryshimet kozmetike janë dy palë dakord. Çështja është nuk asnjëra palë nuk jep përgjigje çështje themelore që shqetësojnë qytetarët, që është lidhet me çështjen e sistemit zgjedhor dhe përfaqësimit politik, çështjen e transparencës zgjedhore, financimit elektoral dhe financimit të partive politike, çështjes së përfaqësimit në Senat do thotë aktorët politik, partitë politika janë demokratika, funksionojnë si vërtet si përfaqësuese apo si klientela apo si struktura biznese të mbyllura. Për këto tre pika kryesore nuk ka përgjigje nga asnjëra nga palët dhe kam përshtypjen për të treja ka një konsensus të heshtur që të mos ketë ndryshime. Ato gjërat minimale për të bërë qefin ose vezë dhe për të thënë ja ne bëjmë një ndryshim dhe Shqipëria bëri progres, gjithmonë palët kanë qenë dakord. Por a prisin një konsensus edhe në sipërfaqe që do të jetë edhe publike, mbasi do të jetë edhe produkti zyrtar? Ajo çfarë unë pres dhe çfarë duhet ndodhë në Shqipëri është që menjëherë pas asaj situata emergjente që po ka në Shqipëria, ata që marrin vendimin e shqiptarëve që janë liderë kryesorë të partive politike duhet takohen. Duhet ta shohin Shqipërinë me një sy krejt tjetër. Nëse 11 shtatori ka ndryshuar në SBA gjithçka, kjo datë 26 nëntori ka ndryshuar gjithçka në Shqipëri. Dhe duhet ta kuptojnë që ka ndryshuar Shqipëria dhe duhet i përshtaten realitetit të ri. Shqipëria ka nevojë një pakt të ri kombëtar për mirë qeverisjen e Shqipërisë. Ajo çfarë ndodhi me kryetarin e Bashkisë Durrësit është një tregues tipik i pafuqisë së një partie për të drejtuar gjithë Shqipërinë dhe i pafuqisë së një grupi njerëzish për ta marrë në kontroll të gjithë strukturën pavarësisht mandatit, legjitimitet dhe problematikave. Nuk është çështje të arrihet një kompromis midis Edi Ramës e Lulzim Bashës. Ne duam të arrijmë një kompromis midis aktorëve politikë për Shqipërinë 10 viteve të ardhshme, ku mund të sakrifikohet dhe karriera e tyre personale. Dhe kjo do ishte dobia e Shqipërisë, dhe kjo do ishte leadershipi që ka nevojë Shqipëria. Gjithë historia tjetër me tregues forcë, un kam kaq vota dhe kaq njerëz dhe janë legjitim, këtë janë histori tranzicioni me cilat jemi mësuar dhe kanë qenë dështuar. Kjo që do duhej dhe po propozoni ju është situata ideale. Pak minuta më parë më thatë se për shkak të tragjedisë nuk mund bashkohen palët në një tryezë sepse ky nuk është momenti për treguar produktivitet sepse do duhet të ishin strukturat, ato që vepronin dhe jepnin rezultat. Po nëse kjo do të shërbente si një stimul edhe për zhvillimet e ardhshme, përfshirë këtu edhe reformën zgjedhore. Janë dy gjëra krejt ndryshme. Unë nuk dua që për çështjen e situatës, po dhe unë personalisht kur mendoj në vizionin tim, mendoj që nuk kanë pse takon lideri politik për diskutuar çadra, strahimin, problematikat e qytetarëve. Pra, nuk do duhet i afronte tragjedia. Duhet ishin ekspertët për këtë gjë dhe duhet ishin institucionet që paguhen me taksat tona për këtë gjë. Njeriu kryesor që duhet fliste në gjithë këtë situatë duhet ishte drejtuesit e emergjencës civile dhe institucionet të cilat paguhen dhe ngarkohen me kushtetutë dhe me ligj për përgjegjësitë për këtë. Jo politikanët, jo partijakët, jo selitë e partive politike, jo fondacionet private. Ndërkohë që ajo çfarë unë shoh jashtë saj është një lloj reagimi publik. Liderit e pan dhe keni parasysh kur themi liderit janë individë të cilët për shkak të punësisë e tyre janë njerëz që kanë dhënë më shumë leje ndërtimin në Shqipëri, në Tiranë, Durrës e në qytete të tjera ku kanë qenë kryetarar bashkie gjatë viteve. Dhe këta individ duhet të kenë një sens masë dhe përgjegjësi dhe duhet dalin para shqiptarëve të thonë nuk vazhdohet me këtë formë dhe duhet që ne t'i përshtatim realitetit të ri. Realiteti i ri kërkon një vizion të ri, energji të reja, një marrëveshje të re sociale, një kontratë të re midis qytetarëve shtetin, për të kuptuar që shteti që ne po festojmë sot 107, 108, duke hyrë vitnashëm 108 vjetori, nuk është shteti që ne pam të ditë, nuk është shteti që kanë lënë ata të paret, por është shteti, pare flas për 2013, por është një shtet shumë më serioz, më funksional, paktën përmësuar nga ajo çfarë na solli Kosova në Shqipëri dhe për të kuptuar se sa qytetarët e deshën ushtrinë e Kosovës dhe ndërhyrjen e Kosovës për simbolikën e tyre, për seriozitetin dhe për organizimin e tyre, jo se bën ndonjë gjë të jashtëzakonshme, sepse fati tragjik ishte. Dhe këtë ka nevojë njerëzit, të kthejnë besimin te shteti, dhe shteti nuk kthehet besimi përmes konferencash shtype dhe nuk kthehet përmes as cicërimave në Facebook që thot kryeministri dhe as rrjeteve sociale. Shteti kthehet me
shtetar me njerëz serioz që e kuptojnë shtetin si diçka jashtë pronës private dhe që janë gatshëm sakrifikojnë dhe karrierën e tyre personale. Do të mbetemi në sekondat e fundit tek kjo situatë e jashtëzakonshme. Në nisje të kësaj bisede më tha se solidariteti i dhënë nga shoqëria civile veçmas ishte një model, shembull për të marrë. Gjithashtu edhe media u mundua dhe bëri ç'bëri për të përmbushur misionin e vet edhe në këto orë të vështira, por u intimidua, u kërcënua dhe pati një presion të vazhdueshëm, sidomos nga kryeministri. Edhe ISP-ja ka pasur një reagim për këtë. Ka pasur një tentativë çuditshme për ta kthyer stacionin e privat të kryeministit stacion zyrtar Shqipërisë si burim informacioni. Dhe ky është paradoks, është i pari i shoqërive të korruptuara dhe është një nga dobësitë kryesore që pati mazhoranca në gjithë të menaxhimin e situatës. Dhe është e habitshme që një numër incidentësh të cilët ishin lehtësisht të shmangshëm u kthyen në headline kudo. Në rastet e tilla do duhet që liritë qytetare të ishin kryesore dhe ajo që quhet situata e jashtëzakonshme për fatkeqësi natyrore nuk kufizon liritë qytetare. Kështu që nëse ka pasur një pritshmëri, nëse në një kushte normale do ishte që kryeministri dhe kushdo tjetër të lavdëronte median për rolin që pati. Media shkoi tek qytetarët shumë përpara se të shkonin në struktura shtetërore. Mediat ndihmuan, asistuan, sensibilizuan, gati sakrifikuan dhe kur politikanët hynë në shtëpi dhe filluan të japin koktej dhe të bëjnë konferenca shtype nëpër studio televizive, gazetarët prapë vazhdonin të ishin në terren dhe kanë sjellë problematika të cilat kanë qenë njerëz vëmendjes së qeverisë. Nëse nuk shkon kamerat e një familje që është nevojë braktisur, askush nuk kujtohet për të. Kështu që ky ishte një mision që media përmbushi dhe është treguar se kur Shqipëria ka vërtet situata shumë vështira, media te i kalon veten, te i kalon dhe luksin e Tiranës dhe shkon te qytetarët dhe kur flas për media, flas për individët e terrenit, gazetarët dhe ata të cilët morën kurajin për dalë nga studiot. E gjithë pjesa tjetër, pjesa e komunikimit me atë që quhet një lloj elite minimale, biznes media që funksionon në linjët e kryeministrit dhe linjët e çdo kryeministri në Shqipëri, lidhet edhe me raportet e tyre personale dhe ndoshta janë bashkëfajtor edhe për situatën ku ndodhet Shqipëria. Unë ju falenderoj që ishit sot këtu. Faleminderit juve.